po dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Me ju në vazhdim, Barba Shkreli. President Javjosa Osmani ka pritur në takim kongresmenin Amerikan Mike Turner, me të cilin veç tjerash ka biseduar edhe për shtensionimin e situatës në veri. Osmani ka thënë se Kosova është palë konstruktive, ndërsa ka përmendur veprimet destabilizuese të Serbisë ndërmjet bandave kriminale të dirigjuara nga Beogradi. Marrëdhëniet e Kosovës me Shëban, Osmani ka cilësuar strategjike dhe ekzistenciale. Sekretari përgjithshëm i AK-s Muharrem Nitaj ka thënë se paralajmërimet e presidentit francez Emmanuel Macron për rrezikun e rishikimit të vizave janë serioze dhe si të tilla duhet të merren. Nitaj ka thënë se ata që nuk e kuptojnë seriozitetin e këtyre paralajmërimeve kanë probleme serioze me veten. Kryesuesi të bordit të Trepçës Bahri Hyseni është hedhur mbrëm një granatë dore në oborrin e shtëpisë. Këtë konfirmoi ndërmarrja Trepça duke thënë se për këtë incident është njoftuar policia dhe se janë shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale. Ministri i Kulturës Hajrulla Çeku ka reaguar pas djegjes së Muzeut të Muzikës në Gjakov. Ai tha se përgjegjësit duhet të marrin dënimin e merituar, ndërsa shtoi se ndërtesa e Muzeut të Muzikës do të restaurohet dhe do të kthehet në gjendjen origjinale. Prej sot, pacientët e urgjencës me infrakt akut të miokardit do drejtohen në departamentin e koronarografisë, jo emergjencës së ÇKUK-s. Këtë kjo fal marrëveshjes ndërmjet komunës së Prishtinës dhe së ŠKUK-s. Drejtori i urgjencës së Prishtinës, Avdyl Pacolli, tha se kjo do të ndikojë në trajtimin e shpejtë të pacientëve dhe në shtimin e mundësive që të shpëtohen jetë. Sindikata e arsimit ka uruar mësimdhënësit dhe nxënësit me rastin e fillimit të vitit të ri shkollor nga nesër, duke i falendëruar që kësaj radhe nuk kishin kërkesa për veprime sindikale. Zbashku kritikoi vendimin e Ministrisë së Arsimit për tekstet shkollore, ndërsa tha se pajisja me tekste shkollore të bëhet në mënyrën më të mirë të mundshme, sidomos për nxënësit që vijnë nga familje me gjendje më të rënduar ekonomike. Të paktën 73 persona kanë vdekur dhe më shumë se 50 janë lënduar pas një zjarri përfshirë një ndërtesë në Johannesburg, kryeqytetin e Afrikës së Jugut. Autoritetet thonë se është e paqartë se çfarë shkaktoi zjarrin dhe mediat lokale raportojnë se shumica banorëve ishin kryesisht emigrant afrikan. Dëgjuat lajmet shkurt.